Parët <tës> të e sada katul fetrit, a mundëm me i dhanë edhe në familje? kjo pyqe është shumë e mirë, e, për asyri se sada katul fitrit është ushqim për të varfurit dhe të një të nko e, shumë prej muslimanëve kanë qefë që këtë ushqim me dhuru e, për dikam prej familjarëve të, të tëre. Pra, nëse dikush nga familjarët tu janë të varfër, dhe më hon e meritojnë faktikisht e, zekatin dhe e meritojnë së dakatë të fitrin, atër lejohet me jaldhonë. Lejohet me jaldhonë së dakatë të atyre, madje është edhe preferuar për asivis e në këtë rast, përveç që e ke dhonë së dakatë të fitrin, njëtën kohë dhe këndi ku me, me lidhe dhe ma shumë, me, me ishtu edhe me i forcu edhe ma shumë lidhe të farefisnore. Po normalisht këtu te familjarët nuk është precizuar se kush janë familjarët. Do të pasur po kujdes, nëse familjarët është për qëllim prindërit ose fëmijët, atëherë atyre nuk bën më dhon sadaka dorë fitë përveç në raste specifike që nuk është koha tash për më sharu këto. Por nëse janë pastaj jashtë prindërve dhe jashtë fëmijëve, domohun ë njerëzit po gjithsesi, të fat i familjarëve, tezat kush e ose fëmitë dojes ose fëmitë teze ose pavarësisht kush, domthonjë që janë pjesë e, e familjarëve tonë, atëherë në këtë rast nuk ka ke të keq që më dhon atë në sadaka të fitri, edhe është e preferuar nëse ata janë nevojtar. Për shembull, nëse ata janë fukara, janë të varfër dhe kanë nevojë. Po nëse nuk janë të varfër ose nuk janë çat varfëri që kanë nevojë për sadaka të atëherë në këtë rast nuk i jepet atyre, edhe pse janë të tafër, por dërgohen në për vende ku njerëzit tamam e meritojnë dhe janë të varfër dhe faktikisht ato të varfër, ato që janë të varfër në këtë rast janë ata që e, ju mungojnë gjërat esenciale të jetës dhe nevojat esenciale të jetës. E nëse pastaj këto familjarët e tu nuk e kanë këtë pozit, atyre ata nuk e atyre nuk ju takojnë, nuk ju takojnë sa të katërfitri, por mundesh më dhon sadak domthon lëmosh të përgjithshme, por jo edhe sadaka e fitr. Allahu e di më